Segmenti parafundit i autostradës Arbën Gjaferi do tjeti gatshëm për qarkullim në qërshorin e këti viti. Ky lajm i është kumtuar Ministri të Infrastrukturës Pal Lekaj gjatë vizitës që ju bëri punimeve në këtë autostrad. Ministri Lekaj ka ripërsëritur se Ministria që aje drejton dhe të qëndroj prapa obligimeve të marra, ndërsa shprehu knatësin për punët e deritanishme që janë kryer në këtë segment. Ka progres mjaft të madh në autostradën Arbën Gjaferi, Prishtinë, Hani, Lezit, dhe tani jemi në pikën e fundit apo në segmentin e fundit që ne morëm premtime nga drejtori i projektit zoti Riad që kjo do të përfundojë në këtë vit, në fund vitit, në dhjetor 2018, dhe ajo që mbani përshtypje gjatë udhëtimit dhe përshkrimit të kësaj rrugë është që në çdo centimetër po punohet dhe shpresoj dhe para qytetarëve e themi që është një projekt që do të përfundojë në kohë dhe nuk do të stërzjatët si kur që janë stërzjatur projektet tjera. I'm happy to say that we are mobilized in the last section of our motorway close to the border with Macedonia and Hani Lezit, and we are continuously progressing the work per plan and per our commitment to the minister. And we're also delighted that we've had recent successes with the leadership and the help of the minister in opening up a new section of the motorway up to Ferizaj. And we're also on track to open up another section, as the minister has mentioned, in Doganaj middle of this year. It's great to see that all the team is here, from the supervising engineer to the team from the Minister of Infrastructure. I'd like to thank the minister personally for his leadership and for his great support to us since he's taken the leadership position in the ministry. He's been instrumental and key in removing a lot of the obstacles in front of the motorway, which enables us to progress successfully towards completion by end of this year. Lekaj ka ripërsëritur edhe një herë se institucionet janë ende duke diskutuar me konsorciumin Bechtel Enka kërkesën e kësaj të fundit për të kryer obligimin e mbledhur prej 63 milion eurosh. Nuk i takon periudhës tonë 100 ditore që i kemi pas, i takon periudhës 3 vjeçare, 2014, 2015 dhe 2016, sepse nuk i kanë kryer obligimet e veta si qeveri, si ministri, dhe ka deri te ky pretendim i këtij 63 milionësh. Por asnjëherë nuk e kom thonë që ky 63 milion do të paguhet, por kom thonë që ne do të negocojmë, që e falemderoj Bechtel Enken, që ka shprej gatishmëri që të negocohet ky çmim, kjo shumë, por ajo që shkruan në kontrat e kemi obligim dhe unë nuk do t'i shmangëm anës ligjore, por do t'jemi sakt. A i ka thënë se kjo shumë nuk i përket 100 ditëshit të drejtimit të kësaj ministrie, por të viteve të mëhershme. Pjesa dërmuese e punëtorve dhe makineris është duke i kryer punimet në 20 km e fundit të kësaj autostrade, e cila duhet të jetë e përfunduar deri më 31 dhjetor të këti viti.